Dosja spionajit rus në Shqipëri hartuar nga agendët e shish të regon se si rusi sërë i kamufluar si gazetar mundi të ndërtoj mardhënje me 18 persona, të cilët në episodet të ndryshme janë përdorur për interesat e ti. Mes tyre një person i njohur me pseudonimin Djaloshi, i cili ishte shkolluar për diplomaci në Rusi dhe më pas kishte punuar në Ministrinë e Punëve të Jashtme në Tiranë. Agjentët e shish, përmes përgjimit të telefonit të SRE, regjistrua një bisedë me ish diplomatin shqiptar AM, i cili jetonte jashtë dhe më pas e survejuan gjatë një vizite në Tiranë. Rusi i kamufluar si gazetar e pret në aeroport ish diplomatin me makinën e tij me targa diplomatike. Në dosjen e shish për këtë episod thuhet: pasi kanë biseduar rreth 5 minuta, Djaloshi ka futur në bagazhin e makinës një çantë të zezë në formë valixheje dhe të dy personat kanë hipur në makinë e janë nisur në drejtim të Tiranës. Gjatë rrugës për në kryeqytet, në orën 14:40, makina kthehet dhe futet në oborrin e fabrikës së pijeve, e cila ndodhet në autostradë. Këtu u pa nga larg që të dy bisedonin me një person në oborrin e fabrikës. M, me pseudonimin Djaloshi, kishte mbaruar shkollën e lartë në Rusi për diplomaci dhe disa vite më parë kishte punuar në Ministrinë tonë të Punëve të Jashtme. Në dosjen e shish, në një episod të vetëm, përmendet një ruse e martuar me një shtetas shqiptar e cila bisedonte në telefon me SR. Një tjetër personazh interesant është edhe biznesmeni HR, me lidhje të forta biznesi, tashmë i skeduar nga shërbimi sekret shqiptar si pjesë e spionazhit rus. Shish në këtë dosje flet edhe për një biznesmen tjetër shqiptar, pronar një lokali të famshëm në Blok. Pas dy vitesh nën survejim dhe përgjigjet rusit të kamufluar si gazetar dhe një tjetër rusi me inicialet AA që mbërriti në Shqipëri si i punësuar nga OSBE, shërbimi sekret, shqiptar mbërriti në këtë përfundim. Sipas raportit informativ, shish mbërriti në përfundimin se shtetasi me iniciale AA, punonjës i OSBE, dhe SR, gazetari rus, duhet të jenë punonjës të shërbimit sekret rus. Ata janë djem të rinj, zotrojnë dhe njohin shumë mirë gjuhën shqipe, kanë shumë lidhje shoqëri, njohin zakonet dhe doket tona, si në gëzime ashtu dhe në fatkeqësi. Tipare këto të një zbuluesi theksohet në dokument. Për SR, i kamufluar si gazetar dhe më pas u emërua sekretari i parë i ambasadës ruse në Tiranë, shish konkludoi se ai është i sigurt që është zbulues. Ai ka shumë njohje dhe miq në Tiranë, punon shumë, lëviz në të gjithë Shqipërinë. Dosja shish për këtë rrjet spionazhi në Shqipëri mbyllet me një listë prej 18 personash, të cilët kishin lidhje direkte me SR. Ata janë: ish këshilltari politik në ambasadën ruse në Tiranë, IS, ish ambasadori i Rusisë në Tiranë, EU, konsul rus. AJ është pjesëtar i grupit monitorues të OSBE-s në vendin ton. AA, atashe kulturor në ambasadën ruse. EV, korrespondent i agjencisë Novosti në Sofje. EA, atashe shtypi në ambasadën greke në Tiranë. HR, biznesmen për veprimtari të dyshimt spionazhi në favor të shërbimeve sekrete ruse ndaj vendit ton. AM, ish diplomat në Ministrinë e Punëve të Jashtme në Tiranë. EL, gazetar. AS, gazetar. LP, me origjinë ruse, martuar me një shqiptare. I, e punësuar në përfaqësinë tregtare ruse në Tiranë. PP, me origjinë shule, nga një fshat rreth Prespës së vogël. AR, shqiptar maqedonie, gazetar tek Fakti. G, gazetar kinez dhe BA, pronar i një lokali të njohur në Tiranë.